dije që e ka një arsye shumë të madhe. Sot nuk mënesh me zgjidh kur gjë. Ma mirë po shoh. Ti thuj çka dush. Amon, nuk mëj me najt e me këshyrë seri, me pa dikon të ma shkatru familjen edhe mos me bazo. Veç dije, se nëse ja falë këto gabime Leos, ki me vujt ton jetën. Mama, që ka që menem të keq ki për Leona? Fit, koke ime në rrugë pa dalje. Sa e ka veç me mu, e ke pas ma letë. Amo tash është gjithë shka ma ndryshë. A kur që s'pjo do këta? Me shku me lutë në nejrës. Problemet e shpinë tonë, familjes tonë, tash mi qodhën a për shenjëra. Qka është, kolegë? Ta ka nop një dosje, jo të kontrolu. Qërë Sadik, për çka folin halko, unë e pes parës ja. A më mund dhe më shpirt, kur një dashamiri jemi e din, edhe nuk kalzën. Shpesh më ka thonë, valla, mos ja umlot zezat fëmijëve, se ka me ardhë një ditë që kime dosht me ja pagu avokatin, edhe s'kime mujtë. E qepishe, erdha jo ditë. Unë e di situatën tonë me Leon komplet. E di që jeni mundu me përfitu dishka. Edhe ngomu, dhe për mos e mshilë, gjeni punëtor të besushëm, ta monaj se 100 lafe dalin këtu. Apo gjemare? A ki grebull, Sadik? Po, vracën, qëtu e ki mrapa shpijës e ki? Kujdo, Sadik! Edhe pak me punë. Nëse e bi punën si betimi, unë është me thonë qatë dush. Po jo që tash se jetu ka bu. Unë e di që ata dy mu taku i ke shti veç shte.